tjera e vetë me natë, po. Po, në regatësia, po. Në kësa përra, në së pa përra dhe të tërra me në qëvire, në të ha, alë gëtë se të alë qëvire, alë kem, ja, në hatë në që kati kontesta, përse me në partit laborista, në alë qëvire, atende u e në unë njës, në më kem në ha, u kem në ha rohra, në kësa përra, në kënë të sot qësë. E sa në të në jatë të tim të të post, jela u sabë Maris. E hana il kapten Wayne Heimer. Adrian Vella. Paolo Mondro. Paolo Mondro ha tiene cosa vera. Lo so bene. Paolo. Jeremy. Sarà ora in un'altra parte.